Lisbon se të tre komisioneve parlamentare të kuvendit të Republikës së Kosovës ka nisur sot vizitën dy ditore në luginën e Prashevës. Përfaqësuesit e Komisionit për Arsim, Shkencë, Teknologji, Kulturë, Rinie e Sport, Komisionit për Ndërmarrësi dhe Inovacionet, si dhe përfaqësuesit e komisioneve parlamentare për administratë publike, qeverisje lokale dhe medie, fillimisht kanë qëndruar në komunën e Medvegjës. Me shasti kanë mësuar problemet me të cilët ballafaqohen shqiptarët që jetojnë në këtë komunë. Ndërkohë vizitën e kanë vazhduar për në Bujanos, ndërsa kanë ndaluar për një kafe edhe në qytetin e Vranjës. Në takim me kryetaren e Këshillit Nacional Shqiptar, lisvendësit kosovar janë njoftuar për nevojat që kanë qytetarët e Luginës dhe për mundësitë të zgjidhjes e këtyre problemeve. Ne morëm premtimin zotimin part të këtyre antarëve të këtyre komisionet që do të përpiqet me përpikmëri të shtrojnë në kuadrë të debatave dhe përpjekjeve të tyre edhe kërkesat tona. Ne kërkojmë të shtrojmë edhe njëherë bashkarisht si deputet në Kuvendin e Kosovës, pranë qeverisë, pranë presidencës, pranë kryetarit të Kuvendit, gjitha institucioneve ku ka mundësi, ku ka hapësin të japin kontributin tonë bashkarisht për përmirësimin e kushteve të shqiptarëve, njëtin ku edhe bashkimin e Luginës me Kosovën. Ne do t'i grisim patjetër këtë çështje, jo vetëm në Kuvendin e Kosovës dhe institucione tjera, po në të gjitha kontaktet tona me ndërkombëtarët, që atyre të bëjmë me dije se një komunitet në mes të Evropës ju mohohen edhe të drejtat elementare. Ne jemi dy komisione me ndikim në Kuvendin e Kosovës, besoj që këtë ndikim do të ashtrojmë edhe tek qeveria për një numër të madh të premtime dhe memorandumeve cilat janë zotu, disa dhe janë nënshkru, por nuk janë realizu fatkeqësisht. Angazhimi jonë duhet të jetë për reciprocitet të plotë, sepse shqiptarët e Luginës nuk kërkojnë asgjë më shumë nga ato që ju ofrohet qytetarëve serb në Republikën e Kosovës. Forcimi i shtetit të Republikës së Kosovës me njohjen e Serbisë, me njohjen plot mbi kufit ekzistues, është besoj ABC-ja që kërkoni edhe ju si qytetar. Deputetët e Parlamentit të Kosovës janë takuar edhe me kryetarin e komunës së Bujanocit Shaib Kamberin. Vresim që Parlamenti i Kosovës të japë përkrahje gjitha kërkesat legjitime të popullsisë shqiptare që jeton në këtë rajon, në mënyrë që në bisedimet që shpresojmë të nisen në Beogradin të gjendet zgjidhje edhe për problemet e tona. Lisvendësit kosovar nesër do të qëndrojnë nëpër disa shkolla me mësim në gjuhën shqipe në Bujanoc dhe Prashev, ndërsa do të takojnë edhe përfaqësuesit e pushtetit lokal në Prashev.